Eliminimi i vështirësive burokratike me të cilat përballet biznesi vendas si dhe promovimi i potencialeve të mëdha që ofron vend hyjën për bizneset janë synimet kryesore që pritet të realizohen prej Agjencisë për Investime dhe Zhvillim. Kështu ka deklaruar kryeministri i vendit Zoti Sali Berisha gjatë mbledhjes së bordit të kësaj agjencie. Ai ka shtuar njëkohësisht se rekrutimi i personave të aftë, mundësisht të zgjedhur prej ekspertëve ndërkombëtar, do të bëjë që ky institucion të jetë i aftë, i besueshëm dhe eficient. Mendoj se pas një tronditje thellësisht të pamerituar, ky është mesazhi më i mirë që ne i dërgojmë botës së biznesit shqiptar. Dhe ne synojmë me këtë agjenci të transformojë në tërësi të gjithë burokracinë me të cilën përballet biznesi. Kryeministri Berisha bëri të ditur gjithashtu se Banka Botërore do të ofrojë ndihmën e saj me sektorin e doing business mbi bazën e një kontrate dhe vlere, me synim vendosjen e marrëdhënieve më të mira për të gjitha procedurat për biznesin. Ne jemi plotësisht dakord ta kontraktojmë doing business dhe doing business do të jetë një do të marrim halk pas halke të gjithë problematikën që gjen biznesin në Shqipëri dhe të vendosim standardet më të mira, më lehtësuese që ekzistojnë për të gjitha procedurat, për të gjitha proceset. Edhe kjo është e domosdoshme dhe do të bëhet më njëherë. Duke rithekstuar edhe njëherë rëndësinë e kontratës me Doing Business të Bankës Botërore, Berisha ka theksuar se ekspertët e saj kanë një traditë të shkëlqyer ndihmë ndaj qeverisë shqiptare.